Qeveria shqiptare mund të rikthejë aplikimin e tatimit mbi vlerën e shtuar në sigurime në vitin 2026, raportin e fundit për Shqipërinë Fondi Monetar Ndërkombëtar, mbështetur në informacionin e Ministrisë së Financave. Rendin vendosin e TVSH-s në sigurime si një ndër masat pjesë e strategjisë afatmesme të ardhurave. Sigurimi i jetës ka qenë i përfshirë në skemën e TVSH-s në Shqipëri deri në vitin 2014. Nga një anari i vitit 2015, sigurimet u trajtuan si furnizimi për jashtëtuar nga TVSH-ja në përputhje me direktivën për kacet Bashkimit Evropian. Megjithatë, mbi tarifën e sigurimit u aplikuat taksa e primimit në masën 3% deri në vitin 2016 dhe më pas 10%, shkallë që vazhdon të jetë ende në fushi edhe sot. Në raportin e FMN-s nuk saksohet masa e TVSH-s që synohet aplikohet, por megjithatë mbështetur në sugjerimet e mëparshme nga vetë FMN, pritet që sigurimi i jetës të përfshihet në skemën e TVSH-s me tarifë standarde 20%. Putja e skemës së TVSH-s do të zvendësonte taksën e primit të sigurimit, që do të përkthehej me një ndryshim të shkallës tatimore me 10%. Industria e sigurimeve është shprehur në të gjitha rastet kundër rikthimit të TVSH-s. Madje prej vitit 2021 ka kërkuar zyrtarisht nga qeveria uljen e taksës mbi primin për produktet vullnetare të sigurimit jo jetë, nga 10% që është aktualisht në nivelin 2%. Siguruesit e ka motivuar propozimin e tyre me nevojën për të lehtësuar konsumatorin e produkteve vullnetare dhe për të motivuar zgjerimin e mëtejshëm të këtij tregu.